Përshëndetje zoti kryeminist, përshëndetje zoti ministër, përshëndetje të gjithëve. Quhem Sami Pistola, administrator i Indis SPK. Dhe kisha këtë problem që në kadastrën e Durrësit ishte bërë një ngatres dhe më ishte sekuestruar prona ime për një emër tjetër. Dhe dërguam shkresa kadastrës së Durrësit dhe drejtorisë përgjithshme, por përgjigja nuk erdhi. Dhe menduam të shkruajmë platformës qeverisës, biznesin platformës qeverisës. Dhe brenda 10 ditëve u zgjidh problemi, atë çdo gjë në rregull, sekuestri u hoq, prona është prapë ime. Shumë faleminderit. Respekte. Respekte edhe faleminderit për praninë, edhe pse na preke Na preke në një plak të hapur që është kadastra e Durrësit. Por jam i bindur që një ligj special kundër krimit të organizuar dhe masat speciale kundër KÇK-s do të shirojnë përfundimisht edhe kadastrën e Durrësit, do të shirojnë edhe të gjitha kadastrat e Shqipërisë nga rrëfimi kriminal që ka nisur prej shumë vitesh dhe që ne kemi arritur ta çajmë vetëm pjesërisht, sidomos në zonat që kanë interes zhvillimi turistik, aty ku krimi organizuar përpiqet të shplajë paratë e pista. Por nuk do të vigzojnë. Nuk duhet funksionoj kështu, po shqyr që jemi dhe që kemi njëri tjetrin, thuaj. Po pra, sepse kam dëgjuar edhe këtë, nuk duhet funksionoj kështu, por në fakt, që të funksionoj ashtu si që duhet, në të gjitha halkat, do të thot që të kemi përfundimisht shtetin modern europian, që nuk bëhet sa për mbyllësyt, dhe aqë më tepër, ta rindërtosh nga gërmadhat. Pra, të prishësh për të rregulluar është më e vështirë se sa të rregullosh nga e para. Megjithatë, jam dakord edhe me këto që the, edhe përsëri po të them që sa kanë shirë nuk do shihin. Dhe thjesht i sigurt që çfarë kanë grabitur nuk do ta gëzojnë.